Shtetet e Bashkuara të Amerikës i bën sotirje forcave kryesore politike shqiptare që të lënë më njanë konflikte dypalqe dhe të vendosin interesat kombëtare mbi gjithçka tjetër. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, John Withers, tha se Shtetet e Bashkuara mbështetin plotësisht nismën e Bashkimit Evropian për të zgjidhur krizën aktuale në Shqipëri. Kriza e përshkruar shpesh si një krizë politike është më e thellë se kaq, thot ambasadori Withers. I believe it's a crisis of governing. Unë mendoj se kjo është një krizë qeverisëse. What to me is important is that the political system put itself back in working order. Kriza politike zakonisht vjen nga dy drejtuesit kryesor politik, thot ambasadori Withers, dhe më e rëndësishme është që sistemi politik duhet të rivendos veten në punë, sepse ka kaq shumë probleme që përballet Shqipëria, dhe gjitha ndikojnë në mirëqenien e popullit. Sa më shumë të zgjaten mos pajtimet midis drejtuesve të politikës, aq më shumë ndërpritet mundësia e tyre për të zgjidhur problemet e njerëzve, thot ambasadori amerikan. So, with political will, me një vullnet të mirë politik, thot zoti Withers, besoj se kjo situatë mund të rregullohet. Bashkimi Evropian ka dhënë një nismë shumë të rëndësishme për zgjidhjen e kësaj situate. The American government stands behind that initiative 100%. There is no daylight between the position of the Europeans and the position of the Americans. Qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, thot ambasadori Withers, i përkrah këtë nismë 100%. Nuk ka asnjë ndryshim midis nismës së Bashkimit Evropian dhe asaj të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Është tërësisht jetike për vendin, thot ambasadori Withers, që lufta e brendshme politike të ndërpritet dhe është interesi i këtij vendi që duhet vendosur përpara gjithçka e tjetër, thot ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Shqipëri, John Withers. Ai bëri këto komente në një konferencë ku diskutua për bashkëpunimin midis medias dhe sistemit të drejtësisë. Në këtë takim morën pjesë përfaqësues të mediave shqiptare dhe përfaqësues kryesor të sistemit të drejtësisë. Nën kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, Kreshnik Spaju, foli me shqetësim mbi përpjekjet për të luftuar korrupsionin në drejtësi dhe ndërhyrjet e politikës në këtë proces. Këshilli i Lartë të Drejtësisë, si asnjëherë në historinë e vet, ka marrë dy hapa shumë radikal. Së pari, brenda një viti arriti të shkarkojë 8 gjyqtarë. Si masa disiplinore radikale, në një vend ku janë 320 gjyqtarë dhe shkarkohen brenda një viti 8, është një përqindje jashtëzakonisht e madhe që nuk e ka asnjë vend i Evropës, por siç jeni ndjeni, gjykata e lartë i prishi të gjitha vendimet dhe gjyqtarët i ktheën punë. Së dyti, përsëri kemi dhënë një shembull që asnjë vend i Evropës nuk e ka, brenda harkut kohor të një viti kemi trajtuar 5 heqje imunitetesh gjyqtarësh. Analistët e çështjeve politike dhe sociale në Shqipëri kanë vënë shpesh në dukje lidhjet problematike midis politikanëve konfliktual dhe gjykatësve të korruptuar. Ata e kanë vlerësuar si paradoksal faktin që politikanë të korruptuar dhe të dhunshëm votojnë në parlament pro emërimeve në sistemin e drejtësisë, të gjykatësve të kontrollueshëm politikisht dhe lehtësisht të korruptueshëm. Sistemi shqiptar i drejtësisë vuan prej vitesh nga paaftësia dhe korrupsioni, por pa kush nga forcat politike të vendit kontribuojnë për ta shëruar atë, sa kohë që edhe nuk ka një marrëveshje me dispozitës dhe opozitës për një reformë në sistemin e drejtësisë. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.